Në Ysberisht, në periferinë e re urbane në perëndim të Tiranës, një rrugë është emërtuar Panajot Pano, në nder të legjendës së futbollit të Partizanit dhe kombëtares shqiptare. Bashkia e kryeqytetit ka vendosur të shpenzojë rreth 1.3 milion euro për ristrukturimin dhe rehabilitimin e kësaj rruge, si edhe të 5 rrugicave që lidhen në mënyrë integrake me atë. Në 11 shkurt 2026, Bashkia e kryeqytetit shpalli tenderin me objekt rehabilitimi i rrugëve të bllokut që kufizohet nga rrugët Tre Dëshmorët, Kadri Roshi dhe Panajot Pano, me fond limit 103.514.700 lekë të reja. Projekti teknik është hartuar nga studio A&E Engineering, e drejtuar nga arkitektja Entela Çano, e marrë e pandehur pak javë më parë nga Prokuroria e Posaçme, SPAK, për tenderat të dyshimt në Bashkinë e Kolonjës. Në projektin e porositur nga Bashkia e Tiranës thuhet se gjatësia e segmentit rrugor është afërsisht 764 metra. Rehabilitimi i rrugëve të bllokut që kufizohet nga rrugët Tre Dëshmorët, Kadri Roshi dhe Panajot Pano propozon rehabilitimin e 6 akseve rrugore. Në raportin teknik thuhet, rruga Panajot Pano. Ky segment fillon nga rruga Tre Dëshmorët dhe përfundon në rrugën Kadri Roshi. Ky segment ka një gjerësi 5 deri në 8 metra. Është totalisht i pasistemuar, pa shtresa asfaltike, pa trotuare, pa rrjet inxhinierik, pa rrjet ndriçimi dhe gjelbërim. Por Bold News konstatoi se aksi Panajot Pano jo vetëm që është i sistemuar, por madje ai është shumë më i mirë se shumë rrugë të tjera në Tiranë. Nga vëzhgimi në terren, duket se nga 6 akset e përfshira në rehabilitim, me një gjatësi totale prej 760 metrash linear, vetëm 3 prej tyre, me gjatësi të përgjithshme rreth 300 metrash linear, kanë nevojë për ndërhyrje. Një situatë që ngre dyshime se fatura financiare prej 1.3 milion euro më së paku është dyfishuar. Në fakt, ky aks rrugor është rehabilituar në një tender të zhvilluar nga Bashkia e Tiranës në dhjetor të vitit 2022. Bashkia e Tiranës, e drejtuar nga kryetaria e komanduar Anuela Ristani, tashmë është në pritje të ofertave nga kompanitë private për tenderin 1.3 milion euro, i cili duket se ka një faturë të fryrë në rreth 50% të saj.